Me ardhin e presidentit Trump në pushtet, gjithë pritëm në fakt, rënien e dollarit, për shkak se presidenti Trump i dha premtim popullit amerikan edhe njerëzve në botë që Amerika do të jetë krejt Amerikë tjetër edhe ne do të imponojmë tarifa. Imponimi i tarifave e ka zhvlerësuar vlerën e dollarit. Se çdo investitor investon në aseten duke përdorur dollarin. Por kur filloi me ra vlera e dollarit, tash investitorët thanë, "Okej, ka dale. Unë tash s'kam llogari shumë me ble dollarin ose me shit dollarin, se me ble me shit dollarin, kështu që çka bëj? Ma mirë po blej pak as ari, edhe po maj si për çfarë do lloj rezervë, për çfarë do lloj rasti si rezervë. Natyrisht u marr këtu parasysh edhe luftën Ukrainë-Rusi. Njerëzit u mendu, nëse zhvlerësohet dollari, çfarë valute tjetër globale mundet me zëvendësu? Jeni kinez nuk ka shans, se jeni pa marrë parasysh që Kina është ekonomia dytë më e madhe në botë, jeni është veç 4% e këtë tregut global. Euro ka shumë probleme të mbrëmshme euro, nuk mundet me zëvendësu dollarin. Rubla ruse, harrojeni atë puna, ata e kanë probleme të mëdha. Çfarë valute tjetër? Mos ta përdorim valutën letër, paron, hajde të blejmë ari. Në anën tjetër, Kina shkon edhe i monopolizon dy minerat më të mëdha, Angolë dhe Ghana në Afrikë, që prodhojnë që ekstraktohet masa më e madhe e arit në botë. E monopolizon tregun edhe infrastrukturën duke i mbush rezervat e veta në Kinë, për shkak se Kina pret, autoritetet kineze presin kolapsimin ose kolapsin e dollarit, edhe ardhin e arit gradualisht, po në anën tjetër Kina mendon pse se do me përfitu në rezervat veta, edhe kjo ka arrit sentimentin në bergj të mineraleve. Tregtarët nuk nisën për sentimentit politik, për shembull, Elias. Nisën për sentimentit ekonomik, puro ekonomik. Tregtarët e bergjës në Londër, në Wall Street dhe në Zvicër që e tregtojnë arin, aty nuk ju intereson me qenë nështë edhe baba i tëne, printet tëne me qenë fort në pozita politike të rëndësishme, aty nuk ju intereson se çfarë sentimenti politik kanë prindrit, për shkak se ata shohin margjinën profiti për ta edhe për kompani që përfaqësojnë. Kështu që kur shkojnë ata në bergj, kur e shohin që dollari po zhvlerësohet, kur e shohin katrahurën gjeopolitike me Ukrainë-Rusi luftën, kur e shohin që Evropa po fragmentarizohet, kur e shohin që Donald Trumpi si presidenti SBA-ve është duke imponu tarifa, çdo investitor, çdo tregtar, gjëja parë që e bën është me marrë masa me mbrojt investimet e tyre. Mënyra më e mirë me mbrojt investimet tuaja kur ka sifar katrahure, investon ari.